sapo erdha nga Leposaviçi ku ishim bashkë me ministrin e shëndetësisë Arben Vitin dhe me drejtorin e klinikës së ginekologjisë doktor Zef Ndrejajn. Me qenë se në Leposaviç për 2 ditë do të qëndroj mamografi për t'i mundësuar kontrole vajzave dhe grave në mënyrë që të bëhet sa më shumë ndërgjegjësimi për kancerin e gjirit, për parandalimin dhe diagnostifikimin e ti, duke shkuar bashk në çdo komunë të Republikës sonë. Kujtojmë që ky muaj shënon edhe tetorin roz si thirrje për ngritjen e vetëdijes për rrezikun e kancerit të gjirit, ku vetë kontrollet, vizitat mjekësore e mamografia duhet të bëhen pjesë rutinës sepse janë të rëndësishme në zbulimin e hershëm të kësaj sëmundje. Pas Leposaviçit, mamografi do të vazhdoj drejt komunës së Vitis, gjërsa më herët ka qenë edhe në komunën veriore të Mitrovicës. Ndërkohë gjatë qëndrimit Leposaviç, bashkë me ministrin Vitia, pam nga ofër edhe një objekt, një ndërtesë për ta vlerësuar mundësinë e kthimit të saj në maternitet që i plotëson nevojat e grave nga Leposaviçi, në mënyrë që ato të mos kenë nevojë që ta kalojnë kufirin, do të udhtojnë me 10 kilometra edhe mbi 50 kilometra deri në Novi Pazar, ku më pastaj edhe po ua regjistrojnë fushnjët si qytetarë si banorë të servisë. Gjatë kësaj vizite me neve ishin edhe kryetari i komunës atje Luizim Hetemi, nën kryetarja Marina Bogojevic dhe drejtoria e shëndetësisë Marina Zdravković. E kjo javë nisi me një lajm shumë të mirë, siç e dim të gjithë për pensionistët. Duke filluar nga ky muaj do të zbatohet rritja për 20% për pensionin bazik moshës, atë kontribut pagues të plot dhe parcial, pensionin e aftësisë së kufizuar për fëmijë dhe për të rritur, pensionin për personat e verbër, atë për personat paraplegjik dhe të traplegjik, pensionin familjar invalidor të punës dhe atë të parakoshëm për punëtorët e trepqes.